Credo Pikal është një institucion financiar jo bankë licencuar nga Banka e Shqipërisë në vitin 2017, bazuar në eksperjenca në këtë industri. Kompania synon të ofrojë shërbim të financimit të shpejtë për individet me procesin më të përshtatshëm të huamarrjes, pa na shkaluar sigurinë si dhe komoditetin e konsumatorëve. Tashmë Credo Pikal vjen me filialin më të ri në qytetin e Vlorës. Credo Pikal filiali 2 ka hapur siparin e tij përgjatë kësaj tëne në bulevardin Ismail Qemali të Vlorës, pranë çamisë së qytetit dhe sheshit të Flamurit. Ekipi në filialin e ri përbëhet nga profesionistë financiar, të teknologjisë dhe të shërbimit të klientit, të cilët janë ekspertë në fushat e tyre. Të gjitha këto bëjnë të mundur që Credo të ketë avantazh konkurues në treg. Por kush është në të vërtetë Credo Pikal? Çfarë ofron Credo për të gjithë klientët? Cilat janë këto shërbime që të gjithë klientëve mund t'i ofrojnë në sportelin e tij më të ri? Specialistë e filialit në Vlorë na informon më tepër rreth këtyre pyetjeve. Credo Pikal është një institucion financiar mikrokredie që ofron kredite të shpejta për të gjithë individët që kanë nevojë urgjente për t'u financuar. Aktualisht operojmë me dy produkte. Produkti i parë që neve kemi është kredia me një këst, e cila nga vetë emri kuptohet që është një kredi që kthehet nëpërmjet një pagese të vetme në arkun kohor të 30 ditëve, ndërsa produkti i dytë që neve kemi është kredia me këste, e cila të jep mundësinë të paguash kredin me anë të kësteve të vogla mujore deri në arkun kohor të 24 muajve. Atëherë Credo Pikal është një mundësi shumë e mirë për të financuar. Kredia e parë me një këst është e mirë në ato raste për të gjithë njerëzit që kanë nevojë urgjente për të financuar, sepse kredia e parë tek neve është me një komision dhe me një kosto falas, mund të marrësh deri në 35.000 lekë të reja dhe koha është vetëm 15 minuta që neve aprovojmë një kredi. Për shembull marrim rastin qofse ti ke një nevojë urgjente për të shkuar tek dentisti dhe nuk të pret punën sa të marrësh rrogën, atëherë mund të vish në Credo. Ndërsa kredia me disa këste është e mirë në ato raste kur ti ke nevojë për një shumë më të madhe dhe nuk di kujt i drejtohesh. Në këto raste kur ti e di dhe ndjen domethënë në veten tënde që nuk je në gjendje të paguash kredin me një këste vetëm, atëherë zgjedh produktin që neve kemi, kredin me këste. Kjo paguhet deri në 24 muaj, pagesa mujore, vlera maksimale që mund të marrë deri në 150.000 lekë të reja. Atëherë të marrim një shembull, duke qenë se jemi në stinën e pranverës, mund të duhet të bësh një ndrim të gomave të makinës në verore, të bësh një rregullim shtëpie, që po ta mendosh, këto janë kosto që i te i kalojnë pak buxhetin të një buxheti mujor të një familje me të ardhur normale. Kështu që kurido merri në Credo, mund të vish në Credo. Në Credo Pikal mund të aplikosh për kredin online, si dhe kredia që klientët aplikojnë mund të aprovohet në disa sekonda. Kredia e parë është kreditësisht falas, ose e thënë ndryshe me zero interes, si dhe aplikohet vetëm me kartë identiteti. Një ndihmëse madhe kjo për çdo klient, por si ka shërbyer në të vërtetë Credo Pikal në përmirësimin e jetës ekonomike të klientëve? Pse duhet të zgjedhin klientë Credon? Specialistë e filialit na jep një përgjigje edhe për këto pyetje. Dokumentacioni është shumë i thjeshtë, tek neve duhet vetëm një kartë identiteti për të aplikuar për kredi, nuk kërkojmë asnjë lloj dokumentacioni, as vërtetim page, asnjë gjë, vetëm një kartë identiteti. Momentalisht, domethënë Credo ka diku te 14 muaj që operon në tregun shqiptar. Deri më tani neve kemi ndihmuar 60.000 njerëz, deri më sot kemi hapur 38 degë në të gjithë Shqipërinë dhe planifikojmë të kemi shumë të tilla në të ardhmen. Qëllimi jonë si kompani është që të jemi jo më largë se 30 minuta largë derës çdo qytetari shqiptar. Tashmë në qytetin e Vlorës neve kemi hapur degën e dytë. Dega e parë ndodhet në bulevardin Ismail Qemali përballë tregut të Orizit, ndërsa dega e dytë është tek lagja Hajroçakëri ose pranë xhamis, më afër të themi. Patjetër, Credo Pikal mund të themi që është institucioni që jep kredin për kohën më të shpejtë dhe pa asnjë lloj dokumentacioni siç e cilësova dhe më parë, minutazhi vetëm 15 minuta për një kredi të ndihmon dhe të zgjidh për momentin, kur ti je në vështirësi normalisht nuk di ku ti drejtohesh, tek neve mund të gjesh shërbim të mirë, transparencë, nuk fshehim asnjë lloj kosto, i kemi të gjitha të hapurave, japim informacionin shumë shpejt dhe mundohemi që t'i ndihmojmë njerëzit në gjitha momentet që ata kanë nevojë për një kredi. Credo Pikal tashmë me 38 degë në të gjithë Shqipërinë, ka ndihmuar rreth 60.000 njerëz në vit. Filiali pranë çamisë është filiali i dytë i qytetit të Vlorës, por nuk do të mbetet me kaq, pasi Credo do të vazhdojë shtrirjen e saj si në qytetin e Vlorës dhe jashtë tij, për të gjendur pranë klientëve të saj kudo që ata ndodhen. Dëshironi një kredi të shpejtë në pak minuta me zero interes? Nuk ke mundësi se ku t'i gjesh të ardhurat për një problem tuaj që nuk mund të presë të nesërme? Eja merr kredi, eja në Credo.